Zonja e zotërinj ju përshëndes nga Ditari, këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Redian Raja mohon akuzat për përfshirjen në atentatin ku mbeti i plagosur prokurori Durrësit Arjan Doja. Gjykata e vlerësoi të ligjshëm arrestimin, por avokati i tij tha se asnjë nga provat e prokurorisë nuk qëndron. Nis verifikimi për aktivitetin e prokurorit Arjan Doja. Në mjetin e tij u gjetën fotokopje dhe dokumenta për cilat Doja pretendon se punonte edhe për konsulencë ligjore përveç punës së tij si prokuror. Partia Socialiste propozon shkrirjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në procesin e ardhshëm zgjedhor. Sipas amendimit që po diskutohet, peshën e menaxhimit të procesit do ta mbajë vetëm një person. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Ekskluzivisht për A2 CNN, Ditmir Bushati shpreh kritika dhe kërkesa ndaj lidershipit socialist në Shkodër, dështoi modeli politik i Partisë Socialiste, deklaron ai, duke bërë thirrje për ndarjen me krimin. Një muaj nga fillimi i vitit akademik dhe një vit pas protestës, studentët thonë se nuk u janë plotësuar kërkesat për uljen e tarifës masterit apo kartën e studentit. Ata paralajmërojnë të tjera lëvizje. Qeveria franceze ashpërson masat parandaluese ndaj emigracionit. Kryeministri Eduard Philippe ka prezantuar nismën ku synohet vendosja e kuotave për emigrantët që do të lejohen të punojnë në vend. Gjykata për krimet e rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Redian Rajën, i dyshuar si një nga autorët e atentatit me 3 plagosur tek mbikalimi i Shkozetit. Prokurorët thanë se kanë gjetur gjurmë gishtash të Rajës në makinën e atentatorëve. Përmes avokatit, Raja i mohoi akuzat. Shpresoi që drejtësia të bëjë punën e saj, tha ai. 2 ditë pasi u ndalua si një nga atentatorët e prokurorit Arjan Doja, miku të tij Aleksandër Laho dhe shoferi Tandi Maloku, Redian Raja mbërriti i prangosur në gjykatën për krimet e rënda. Kërkesa e tij për liri nuk u plotësua. Në përfundim të një seance të zhvilluar me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, gjykata vendosi izolimin e 34 vjeçarit në qelitë e paraburgimit. Sipas burimeve pranë gjykatës, prova kryesore e paraqitur nga prokurorët kundër tij ishte një shenjë gishti e Rajës në një palësyze të gjetura në mjetin që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Ky mjet u braktis në shkafan të ishmit dhe brenda tij u gjetën armë, maska dhe 2 shishe benzine. Redian Raja nuk ka dhënë deklarime para gjykatës. Përmes avokatit të tij, ai ka mohuar të gjitha akuzat e ngritura nga prokuroria, duke pretenduar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen dhe se nuk njeh asnjë prej personave të përfshirë në të. Jashtë sallës, avokati këmbënguli në pafajësinë e klientit të tij. Kontestuam provat që pretendojnë prokurorët, organi akuzës. A ka prova të tjera veç shenjës së gishtimit? Nëse ka, duhet na i thotë organi akuzës. Nuk sollën gjë tjetër. Jo, ato standarde që jam dakord me mbrojtjen, shpresoj që drejtësia të bëjë punën e saj. Redian Raja do të hetohet nga krimet e rënda për akuzën e vrasjes së funksionarëve publik dhe vrasje të 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Prokurorët kanë dyshime se kanë qenë të paktën 3 persona në automjetin e atentatorëve të 1 nëntorit pranë mbikalimit të Shkozetit. Gazetari Armand Bajrami që ndoqi seancën e masës së sigurisë për Redian Rajën është në lidhje të drejtë për drejtë për të na sjellë më shumë të dhëna mbi ngjarjen e të premtes kaluar kur u qellua me brishëri plumbash ndaj mjetit ku udhëtonte prokurori Arjan Doja. Armand, mirëmbrëma, përshëndes. Redian Raja, siç pam, nuk pranoi asnjë nga akuzat sot, por cila është alibeja e tij për ditën kur ndodhi ngjarja? Redian Raja, Arlindi, është përmbajtur në fakt edhe në sallën e gjyqit, pretendimeve të shfaqura më herët që në qelitë e paraburgimit të drejtorisë policisë Tiranë, që nga momenti i ndalimit të tij, në deklarimin e parë që ka dhënë para prokurorëve, ku ka mohuar praninë e tij në ngjarje apo edhe konfliktet e tij me personat e përfshirë në këtë ngjarje, duke pretenduar se nuk njeh asnjë prej tyre, të njëjtin qëndrim ai ka mbajtur edhe në sallën e gjyqit, por gjithmonë përmes avokatit të tij Besnik Çerekja. Sa i përket ditës së ngjarjes, Redian Raja ka pretenduar se
nuk ka qenë të paktën nuk ka qenë absolutisht as në automjetin atentatorëve, po as edhe në vendin e ngjarjes në momentin që ajo ka ndodhur, ndërkohë që dyshimeve të prokurorisë se ai është kapur nga antena telefonike, pra ka pasur lëvizje në këtë aks gjatë ditës së ngjarjes, ai është mangur me pretendimin se gjatë jetës së tij, gjatë përditshmërisë, ai lëvizte në trekëndshën Durrës, Tiranë, Fushkruj dhe kjo ishte mos e normale. Ndërkohë që ai ka mohuar çdo pretendim tjetër të prokurorisë, edhe sa i përket dyshimit ngritur se ai po largohej nga vendi në momentin e ndalimit, pasi kujtoi që është ndaluar në pikalimin kufitar të Malit Zi, duke pohuar para prokurorëve se ai po drejtohej drejt Italisë për qëllime të tij personale dhe se nuk ishte një person që mund të largohej duke përdorur automjetin e tij dhe automjetin e regjistruar në emër të tij, duke kaluar në pikalimin kufitar dhe po ashtu i pajisur edhe me dokumentet në identitetin e tij me vete. Mandej ky ishte një atentat që duket se ka marrë kohë për të organizuar. A ka persona të tjerë të shpallur në kërkim nga policia apo informacione se sa persona u përfshin në sulmin me armë shkozet? Prokuroria për krimet e rënda ka dyshime të forta që kanë qenë të paktën 3 persona të cilët janë angazhuar direkt në atentatin e 1 nëntorit pranë mbikalimit të Shkozetit. Dhe përveç Redian Rajës, i identifikuar tashmë dhe që pretendohet nga ana e prokurorëve për krimet e rënda se ka prova të pakundërshtueshme që e përfshin atë direkt në ngjarje, prokuroria është duke verifikuar edhe të paktën 2 persona tjerë që kanë qenë në automjetin e atentatorëve dhe i ka përqendruar në fakt kërkimet e saj dhe dyshimet e saj në veriun e Shqipërisë. Por përveç shenjës së gishtave, e cila ka mbërthyer sipas prokurorisë Redian Rajon, po priten ndërkohë ekspertizat e hollësishme të gjurmëve të tjera papilare, të gjurmëve të gishtave të sekuestruara në mjetin e braktisur nga autorët e ngjarjes në shkafan të ishmit dhe po ashtu po priten edhe rezultatet e analizave gjenetike sa i përket profileve gjenetike që janë përftuar në maskat kapuç apo edhe në vende të tjera në automjetin që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Erman Bajrami, unë falenderoj për këtë bisedë dhe detajet që përcollën. Aktiviteti prokurorit Arjan Ndoja do të jetë në qendër të një verifikimi nga prokuroria e përgjithshme pasi në mjetin e tij janë gjetur dokumenta që mund të kompromentojnë pozicionin e tij si prokuror. Një ditë më parë, Ndoja i tha gazetares Anduena Allabani se dokumentat në automjetin e tij ishin pjesë e aktivitetit të tij si konsulent ligjor, një opsion që sipas KLP-s konsiderohet e papajtueshme me funksionin si prokuror. E gjithë veprimtaria e punës së prokurorit Arjan Ndoj dhe faktet e bëra publike ka nisur të verifikohen nga prokuroria e përgjithshme, që prej ditës së martë. Zyra e shtypit, pranë krye prokurores Arta Marku, thanë se ka nisur mbledhja e të gjitha të dhënave për shkeljen e rregullave të papajtueshmërisë me funksionin e tij si magjistrat. Mesditën e së mërkurës, Këshilli i Lartë i Prokurorisë i kërkoi krye prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku të nisë hetimin disiplinor ndaj prokurorit Ndoj. Në letrën drejtuar Markut, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorëve kërkon që të nisin hetimet për të verifikuar nëse prokurori Ndoj drejton studio ligjore apo ofron konsulencë ligjore. Nëse po, kjo do të përbënte shkelje disiplinore. Në letrën që mban datën 6 nëntor, kërkohet të verifikohet nëse janë konsumuar apo jo prej tij shkelje disiplinore të parashikuara në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Në një bisedë në dhomën e repartit të ortopedisë, ku qëndronon kujdesin e mjekëve, Ndoj tha se punonte si konsulent ligjor për çështje të caktuara duke dashur kështu të përgjigjet pyetjeve për dosjet që janë gjetur në automjetin e tij pas ditën e atentatit. Kryeministri Edi Rama u ndal përsëri tek ajo që ai e quan banda më e rrezikshme kriminale kapçat kapësh, sipas kreut të qeverisë ligji special i cili pritet të kalojë në parlament, do të ketë si qëllim goditjen e grupeve kriminale. Prej ditësh krimi organizuar dhe lufta ndaj tij janë pjesë e retorikës së kryeministrit. Një paketë plot ligjore po punohet dhe do dërgohet së shpejti nga qeveria në kuvent, e cila sipas Edi Ramës do të jap fund lidhjeve të krimit me pronat. Ligji special kundër krimit organizuar dhe masat speciale kundër KÇK-s do të shirojnë përfundimisht edhe kadastrën e Durrësit, do të shirojnë edhe të gjitha kadastrat e Shqipërisë nga rrethimi kriminal që ka nisur prej shumë vitesh
dhe që ne kemi arritur ta çajmë vetëm pjesërisht, sidomos në zonat që kanë interes zhvillimi turistik. Pikërisht këto zona, sipas shefit të qeverisë, janë kthyer në targetin e krimit organizuar. Krimi organizuar përpiqet të shplaj paratë e pista, por nuk do të vigëzojnë. Pjesë e paketës është ndëshkimi të korruptuarve në radhët e drejtësisë. Prej kohësh ai së bashku me eksponentë të tjerë të qeverisë kishin përmendur prokurorin Doja si shembull të këtij korrupsioni. KÇK-ja është organizata më e rrezikshme kriminale që vepron sot në Shqipëri. Por sipas Partisë Demokratike, krimi qëndron në parlament. Asnjë plan special nuk ka për të funksionuar për sa kohë ai kalon nga parlamenti i Edi Ramës, Rahman Rajës, Jorges Çyrbjes, Taulanti Arisit dhe 10 deputetëve të tjerë. Për prokurorin Doja foli edhe Lulzim Basha në Shkodër gjatë takimit me të rinjtë të këtij qyteti kreu i PD-s u ndal gjatë tek dekriminalizimi që largoi nga skena Valdrim Pjetri. Lulzim Basha bashkohet me Edi Ramën kur Arjan Dojën e quan të lidhur me krimin, por për kryedemokratin, sulmi verbal politik dhe më pas me armë ndaj prokurorit erdhi kur prishi pazaret me pushtetarët në Durrës. U godit një prokuror të cilin dhe ne e kemi akuzuar për lidhje me krimin. Opozita këtë ka për detyrë. Tregoj të vërtetën, denoncoj të vërtetën. Por në vend që të vije para drejtësisë, u kërcënua kur preku interesat e bandës në pushtet. Kadastrën e Durrësit, ku lidhen interesat e Gjushit, e të Ramës, e të gjithë bandave të Durrësit e të Shijakut, kur preku ato interesa, i treguan kallashin. Jo vetingun, as drejtsin, kallashin. Gjatë bashkëbisedimit me të rinjtë e Shkodrës, Basha zbuloi prej nga ku e kishte marrë indicjen për të shkuarën kriminale të Valdrim Pjetrit dhe kryebashkiakëve të tjerë socialistë të prekur nga dekriminalizimi. Dhe gënyen, si derri, për një muaj me radhë gënyen, e dinin fare mirë, të gjithë e dinin. Ne nuk kemi ndonjë shkop magjik që i marrin vesh se kush janë këta. Vetë nga Partia Socialiste thonë ky është me rekorde kriminale, sepse dhe ata ndjen të poshtruar dhe të përpruar. Kreu i PD-s shpalosi platformën e tij për punësimin dhe arsimin në momentin kur PD të vinë në pushtet për të frenuar largimin masiv të rinjve nga vendi. Modeli socialistëve në Shkodër dështoi, u shpreh ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati në një intervistë ekskluzive për Radio CNN ku foli për lidhjet mes krimit dhe politikës. Ai e sheh këtë si problemin kryesor të situatës së krijuar në Shkodër. Bushati thekson se për këtë Partia Socialiste duhet kërkojë ndjes, ndonse pohon se fenomeni nuk prek vetëm këtë forcë politike. Në intervistën me gazetarin Dorian Kodra, ai ndërkohë nuk kursen kritikat për qeverinë edhe mbi marrëdhëniet me Serbinë. Është fakt që ne gabuam në Shkodër. Kjo nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me kandidatin që ne ofruam në zgjedhjet e 30 qershorit, por mendoj që në Shkodër ka dështuar modeli ynë. Ditmir Bushati ka kërkuar publikisht ndjes për këtë dështim, ndonse nuk pranon akuzën e Edi Ramës se Valdrim Pjetri ishte propozimi i tij. Në intervistë ekskluzive për Radio CNN, ai thotë se një ndjes zyrtare i takon ta bëjë dhe Partia Socialiste. E para e di gjithë Shkodra që kandidati nuk ishte propozimi strukturave të Partisë Socialiste të Shkodrës. E vërteta është e thjeshtë, struktura e Partisë Socialiste në Shkodër propozoi 3 emra, ndërkohë që kryesia e Partisë Socialiste ja dha besimin Valdrim Pjetrit. Ish ministri i jashtëm ka qenë i deleguar i kryesisë socialiste për qarkun e Shkodrës. Për herë të parë ai flet mbi problemin e lidhjeve që ekzistojnë mes krimit dhe politikës. Një qytet i cili ka rezistuar komunizmit, i ka rezistuar pushtimeve nga më ndryshëm, e kanë poshtur frigën qoftë përmes pentagramit apo humorit të holl, sot nuk i nënshtrohet dot krimit. Sot nuk i nënshtrohet dot influencës së krimit. Qoftë edhe kur kjo influencë mund vi përmes politikës. Dhe në rast se ne nuk adresojmë rrënjët e këtij fenomeni, bëjmë gabim të merremi me kandidatin. Ne duhet të adresojmë rrënjët e këtij fenomeni. Duhet i bëjmë pyetjen vetes sepse u rikthyen në tryezat tona njerëz të cilët partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i konsiderojnë si të papërshtatshëm. Çdo gjë tjetër është pasojë e këtij fenomeni. Ditmir Bushati duket se i ka përgjigje mbi fejesën e krimit në politikën, por preferon të shtrojë pyetje. Pse zonat caktuara të Shqipërisë sot për sot janë vatër e përleshjeve të grupeve të ndryshme me prapavi kriminale.
kush mendon se ky është një fenomen që ka prekur Partinë Socialiste apo Partinë Demokratike në disa raste apo Lëvizjen Socialiste për Integrim në raste tjera, mendoj se gabon kur e konsideron këtë thjesht dhe vetëm një fenomen partjak. Është më i gjerë. Si ish ministri i jashtëm doli hapur kundër idesë së ndryshimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, por nuk pranon se kjo ishte arsyeja pse Edi Rama e hoqi nga qeveria. Një ide e cila e çonte rajonin ton në shekullin 19 dhe një ide duhet thënë e vjetër serbe që për fat keq u vu edhe në gojë të disa shqiptarëve që ndoshta nuk ishin të vetëdijshëm për pasojat që do të sillte kjo ide. Bushati thekson se qeveria e Tiranës duhet të kishte mbajtur një qëndrim më të qartë mbi debatin për kufirin, ndonse nuk i fsheh rezervat ndaj protagonizmit të kryeministrit në marrëdhëniet me Serbinë. Vjoj t'i mbeten besnik idesë time që ne nuk duhet të shpenzojmë kohë me rehabilitimin e shkuarës së Serbisë, duhet ta trajtojmë Serbinë si një partner në rajon, por në asnjë lloj rrethane nuk mund të bëjmë sikur s'ndodh asgjë me fushatën agresive që Serbia bën përkundrejt Kosovës dhe ne nga ana tjetër të vjojmë të kultivojmë marrëdhënie sikur një gjë e tillë nuk ndodh. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë në këto momente me gazetaren Elona Gjylmi, e cila është njohur me amendamentet që ekspertët në Komisionin e Reformës Zgjedhore kanë propozuar për strukturimin e ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Elona, mirëmbrëma, përshëndes. Çfarë propozojnë ekspertët për strukturimin e KQZ-s? Në mbledhjen e nesërme me dyert të mbyllura Arlin, do të shërtohen pikërisht amendamentet që ekspertët e atashuar pranë Komisionit të Reformës Zgjedhore kanë propozuar për deputetët antar të kësaj reforme. Sipas të cilave, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, siç i mësuar ta shohim, një institucion kolegjal, do të përbëhet vetëm nga një antar që do të quhet komisioneri shtetëror i zgjedhjeve. Më pas, e tërë administrata që menaxhon procesin elektoral do të ndahet në 3 shkallë, duke vazhduar me komisionin rregullator dhe më pas me komisionin e ankimimeve dhe sanksioneve. Pra do t'jenë hallka të pavarura dhe do të ndryshohet gjithashtu dhe komisionet e qendrave të votimit dhe të grupeve të numërimit. Do të kemi më pak antar nga që jemi mësuar të shohim, por detajet të këtij ndiqni në kronik. Kjo KQZ me 7 antar, ose 5 siç është aktualisht si pasojë konflikteve politike, nuk do t'jetë më. Komisioni i Reformës Zgjedhore propozon shkrirjen e këtij institucioni dhe e krijimin e komisionerit shtetëror të zgjedhjeve. Një individ i zgjedhur nga kuvendi për 7 vjet që ushtron kompetenca ekzekutive, drejton administratën dhe menaxhon proceset elektorale, si dhe përfaqëson institucionin në marrëdhëniet me të tretët. Sipas asaj që ekspertët atashuar pranë Komisionit të Reformës kanë menduar, i tërë procesi elektoral do të kalojë në 3 hallka, pas komisionerit qëndron komisionin rregullator, i përbërë nga 5 antar, të zgjedhur po ashtu nga kuvendi për 5 vite. Ai është organi kompetent për miratimin e akteve normative dhe vendosjen e rregullave për zgjedhjet. Ankesat e partive do të shërtohen në shkallën e 3, që zëvendëson kolegjin zgjedhor. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve do të ketë 3 antar, që zgjidhen për 9 vjet nga deputetët. E gjithë administrata zgjedhore në 3 shkallët e saj zgjidhet me 84 vota. Nëse shumica nuk arrihet në seancë plenare, atëherë antarët zgjidhen me short mes kandidaturave. Ndryshimet do të ketë në nivelet më të ulta. Qendrat e votimit nuk do të kenë më 7 komisioner, por vetëm 3, ndërsa grupet e numërimit 2, një burrë dhe një grua. Elona, pas daljes amendamenteve të para të ekspertëve nga Partia Socialiste u tha se faza e dytë do të përmbante depolitizimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por a mund të quhet e depolitizuar një strukturë antare të cilës do të zgjidhen nga deputetët? Kjo është një pyetje me vend, Arlind, pasi në të 3 hallkat e administratës zgjedhore, ato menaxhuese, antarët duhet të zgjidhen nga deputetët, pra me votën dhe pëlqimin e tyre, çka e bën të mendohet që depolitizimi nuk do të jetë i plot. Por mund të kemi një farë shkëputje nga politika në nivelet më të ulta, nëse mund ta quajmë kështu, në kushte ideale ku administrata shtetërore është e pavarur nga ndikimet politike. KQZ do të krijojë databazën e zyrtarëve zgjedhor, prej nga ku do zgjidhen antarët e grupeve të numërimit dhe të qendrave të votimit, dhe duhet të jenë se zbën në punës civil, njerëzit që do të merren me procesin elektoral ditën e votimit dhe më pas në procesin e numërimit. Në rast se konstatojnë shkelje, ata humbin të drejtën për të vazhduar punën administrat.
Pra, kjo është forma e gjetur nga ekspertët e atashuar pranë Komisionit të Reformës Zgjedhore për të shkëputur disi ndikimin politik në procesin elektoral, pra në këtë procesin e administrimit zgjedhor. Por mbetet për të parë nëse do të ketë partia, grupi parlamentar demokrat ndonjë vrejtje apo dhe grupi parlamentar i pavarur që zëvendësonin respektivisht PD-n dhe LSI në kuvend ndonjë vrejtje për këto amendamente që do të propozohen nesër dhe nëse mund të kemi ndërhyrje të tjera në to. Por deri në momentin që flasim, ky do të jetë sipas gjitha gjasave varianti final se si do të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Elona Gjylmi, unë të falenderoj për detajet që përcjellë. Mes zhurmës dhe kundërshtive, majoranca miratoi në parim rezolutën e Taulant Ballës për ndërhyrjet e huaja në media. Mes zërave më opozitare ishte Ditmir Bushati, i cili tha se kjo rezolut po e fut parlamentin në ujëra të turbullta. Për të ilustruar nevojën e rezolutës kundër ndërhyrjes së mediave të huaja në Shqipëri, Taulant Balla e solli në vëmendje Komisionit të Jashtëm rastin e Lulzim Bashës dhe $500.000 të financimit rus. Kjo draft rezolut është e vonuar në momentin që u bë publik që një parti politike vendoset nën akuzë kryetari i saj për financime të dyshimta ruse, pa dyshim që Kuvendi i Shqipërisë duhet ndërmarrë hapat e nevojshme. Po merret prokuroria dhe nuk i takon ju të ndërhyni kushtet e sotme. Me këtë rezolut më vjen keq, por ju po citojnë, po bëni një rezolut kundër shefit tuaj. Balla, përveç opozitarëve, nuk bindi as Ditmir Bushati ndër radhët e socialistëve. Ta fusin veten në turbull, në ujërat e turbullta që nuk e ka futur as një parlament. Lulzim Bashë për mua s'ekziston fare për këtë çështje. Edhe 10 palëzjedhjet kemi, Lulzim Bashën jam i bindur që ne do ta mundim vallëveshim elektoral. Ish ministri i Jashtëm argumentoi me tone kritike mungesën e seriozitetit të trajtimit të rezolutës, që sipas tij ishte e paplot dhe nuk reflektonte qëndrimin qeveritar. Qofse këtu na vihet dhe na thuhet që nuk e di se cili është qëndrimi i qeverisë do ta çojë te Komisioni i Sigurisë Kombëtare. Nuk e di a është në përputhje me strategjinë e sigurisë kombëtare. Nuk e di a është në përputhje me strategjinë e sigurisë kibernetike, për çfarë do analizojmë me këtu. Do t'ju lutesh atje kurseni njëri tjetrit dhe publikut leksionet në drejtën ndërkombëtare. Kush je? Rezoluta u miratua në parim mes kundërshtive me votat e mazhorancës, përjashtuar vetë Ditmir Bushatin, që nuk votoi fare. Diplomatja Gim Nesho, teksa flet për rrezikun real të influencave ruse e kineze në Shqipëri, thotë se është më mirë që këtë mision ta lëmë në duart e ndërkombëtarëve, ndërkohë që politika në vend ka probleme më të rëndësishme për të zgjidhur që i rëndojnë një sistemi demokratik. Për Neshon, alarmi i qeverisë shqiptare është kontribut për një show publik, ndërkohë që vendi sipas tij priret nga vizione dhe ide me origjinë në Serbi. Politika shqiptare është shumë e ngushtë, pa vizion, gjithmonë fatkeqësisht politikën shqiptare drejtojnë opsionet dhe vizioni i Serbisë. Edhe të gjitha lëvizjet e fundit, edhe kundër Europës, si ishte Schengen ballkanik, me iniciativën e Vučić dhe me pjesëmarrjen e kryeministrit të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, është një përpjekje për t'ju thënë që neve shikojmë alternativat e tjera. Duket se po përdoret politikisht dhe prandaj ju pyeta, sepse në projekt rezolutën e propozuar, nismëtarët janë zoti Bushati nga ana tjetër dhe zoti Balla, thuhet se indicia kryesore është një financim i partisë opozitare, Partisë Demokratike, ku përmenden disa kanale ruse të inkorporuara. Apo përdoret prandaj është kjo pyetja kryesore që ngrehet sot? Kjo është një show politik. Unë mendoj që problemet e tjera ekzistojnë sot në Shqipëri, edhe presioni ndaj influencave tuaja më mirë i takon Europës dhe Perëndimit ti parashtroj dhe ti vër në dukje, sepse këtu kemi një mos funksionim të shtetit demokratik, aq më tepër që në shumë vendet Ballkanit, ashtu si shikohet edhe nga Komisioni Evropian, ka shtet të kapur, ka një korupcion të gjerë, ka lidhjen e politikës me krimin e organizuar, dhe këto përbëjnë elemente që influencat e vendeve të tjera jashtë Europës të jenë lehtësisht të futshme në këto zona. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak.
Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Ditarin këtu në A2-sjen. Një muaj nga fillimi i vitit akademik dhe një vit pas protestës, studentët nuk gjejnë të plotësuara kushtet e kërkuara. Gjatë një sondazhi të kryer mes të rinjve, rezultoi se ata kanë pak kënaqësi nga pakti me qeverinë, veçanërisht për tarifën e masterit dhe kartën e studentit. Protesta nuk i zgjidhi problemet e studentëve, edhe pas një viti nga lëvizja e madhe. 80% e tyre mendojnë se shumë kërkesa kanë mbetur pa plotësuar. Tarifat e masterit janë të papërballueshme, nuk ka veting për pedagogët dhe as kushte më të mira në auditore. Ndërsa për kartën e studentit, shumë të rinj thonë se ajo nuk është funksionale. Prej periudhës maj deri në shtator ose më saktë në tetor nuk ka qenë funksionale, sepse thonin që do filloj të funksionojnë kur të filloj viti akademik. Unë për momentin nuk kam përfituar as abonen e studentit për shkak se nuk kemi pasur një datë të caktuar që nga kjo datë në këtë datë do merr një abonet. Në datën njërë nuk ka pasur askund më abonet studenti. Kështu që karta nuk është funksionale, unë nuk di se çfarë mund të bëj me këtë kartë. Nga 8 kërkesat ishte edhe përgjysmimi i tarifave të masterit, gjë që nuk ka ndodhur, sepse tarifat vazhdojnë të jenë po ashtu të larta siç kanë qenë më përpara dhe mendoj që nuk duhet të jenë kaq të larta përderisa shërbimi që merret në master është i njëjti me atë që merret në bachelor. 2 vitet të studimit është 1.600.000. Gjatë një sondazhi të kryer nga shoqëria civile një muaj nga fillimi i vitit akademik, 70% e studentëve pohojnë se tarifat e masterit janë të papërballueshme, ndërsa biblioteka digjitale që i kushtoi qeverisë rreth $700.000 është përdorur vetëm nga 5% e të rinjve. Nëse do të themi që ka nevojë për ka ende arsye për të protestuar, sigurisht që ka. Nuk është rritur buxheti për arsimin, nuk është bërë vetingu akademik, karta e studentit nuk ju shërben shumë sa është parashikimi ligjor studentëve, pra kemi plot arsye. Një vit më parë, studentët u ngritën në protesta për kushte më të mira, për arsim cilësor dhe tarifa të reduktuara, ndërsa pakti i qeverisë për universitetin nuk ka arritur të plotësojë në kohë dhe me cilësi të gjitha premtimet ndaj studentëve. Banka e Shqipërisë evidenton rreziqet që kërcënojnë ekonominë pas rishikimit për rritjen ekonomike nga qeveria. Guvernatori Gent Sejko theksoi se rreziqet janë shtuar dhe bashkë me to edhe presionin mbi ekonominë. Pas uljes së pritshmërive për rritjen ekonomike nga ana e qeverisë në 3.4% për vitin 2019, edhe Banka e Shqipërisë thekson se faktorë si prodhimi i energjisë, mbyllja e lojrave të fatit dhe përfundimi i 2 projekteve të mëdha me investim të huaj do të vijojnë të japin ndikim negativ në ekonominë e vendit. Këto efekte do të jenë të pranishme edhe në gjysmën e dytë të këtij viti. Përjavoj, ritmi i rritjes ekonomike në këtë periudhë pritet të jetë i krahasueshëm me atë të gjysmës së parë të vitit, por të vinë në përshpejtim në 2 vitet në vazhdim. Sipas guvernatorit Gent Sejko, këtyre faktorëve ushtohen rreziqe të tjera të brendshme dhe të jashtme që mund të zhbalancojnë ekonominë. Këto rreziqe burojnë si nga ambienti i jashtëm, ku ekonomia e eurozonës po shfaqet në ngadalësim të vazhdueshëm, ashtu edhe nga ambienti i brendshëm, ku tensioni politik vazhdon të induktojë pasiguri dhe ku goditjet papritura në kursin e këmbimit mund ta shmangin atë më tej nga ekuilibri. Këshilli mbikëqyrës vlerëson se materializimi i këtyre goditjeve mund të kërkojë një rishikim në kahun lehtësues të qëndrimit të politikës tonë monetare në të ardhmen. Në këto kushte, Sejko apeloi për kujdes nga ana e qeverisë në administrimin e borxhit publik dhe theksoi nevojën për përshpejtimin e reformave strukturore. Intensiteti i konsolidimit fiskal ka ardhur duke ulur. Ky zhvillim pasqyron rritjen më të shpejtë të shpenzimeve në raport me të ardhurat publike, ndonse deficiti buxhetor vijon të mbetet në nivele të ulta. Banka e Shqipërisë vijon të theksojë rëndësinë e forcimit të shëndetit të financave publike. Sipas Bankës së Shqipërisë, ekonomia shqiptare pritet të kthehet në ekuilibër gjatë vitit të ardhshëm. Mbajtja e taksës kundër Serbisë është porosia kryesore e Ramush Haradinajt për Albin Kurtin, i cili me shumë gjas do të jetë kryeministri i ri i Kosovës. Haradinaj e këshillon liderin e vetëvendosjes që listën serbe ta bëjë pjesë të qeverisë së re. Kryeministri i Kosovës në largim Ramush Haradinaj po përgatitet t'i lërë postin pasuesit të tij. Përpara se kjo të ndodh, ai jep disa porosi. Në një intervistë për median Ekonomia Online, Haradinaj kërkon nga qeveria e re që të mbajë në fuqi taksën 100% ndaj Serbisë.
Ai këshillon Kurtin që të bëjë shumë kujdes me këtë. Unë i thësha dialog pa kushte, ta tjetë të ishin heke taksën mu. Dhe unë u bëjshin me Serbin, të kush do i Kosovës, që ka honë duhet suspendu taksa, o po me Serbin, se kushti i Vučićit ka qenë me u këthy në dialog kur heke taksa. Kush do i Kosovës, që ka thonë, imaginoni kur bohën ma shumë anej, jetë vetëm njën këtë anë, atër kuptohet, alatët tonë kanë problem me ne. Haradinaj e përshëndet nismën e lëvizjes vetëvendosje për uljen e numrit të ministrive në 12. Kryeministri në largime këshillon Kurtin që të mos ketë frikë nga lista serbe dhe ta bëjë atë pjesë të qeverisë së re. Unë nuk jam i mendimit që duhet përjashtu serbska lista, por nuk ta bën qeverin ty ma pak të Kosovës ose ma pro-serbe një minister, cili do qoftaj, s'ka që ka të bëna në qeveri, s'ke pse friksohesh përjashtuj. Haradinaj flet edhe për gjykatën speciale, ndërsa u kërkon ish luftëtarëve të UÇK-s që të qëndrojnë të qetë dhe të mos prodhojnë trazira në Kosovë. Shumë shpejt lufta e UÇK-s do të spastrohet edhe nga kjo njollë e zezë dhe e padrejtë, përfundon kryeministri në largim. Po, jam krenar me jetën time, me luftën për liri. Franca prezantoi planin e ri për të kontrolluar emigracionin. Kryeministri Eduard Philipp tha se qeveria e tij do të vendos kuota për emigrantë të kualifikuar që do të mbushin pozicionet vakante të punës. Një kundërshtar i zëshëm i emigracionit të palishëm, presidenti francez Emmanuel Macron bën një hap të rëndësishëm drejt luftimit të fenomenit. Në një përpjekje për të kënaqur votuesit e djathtë, Macron shpreson qëndrimin dhe vendos kuota për emigrantët që do të lejohen të punojnë në vend. Kryeministri Eduard Philipp zbuloi të mërkurën masat e reja të qeverisë, që sipas tij synojnë të rikthejnë kontrollin ndaj emigracionit. Ka të bëjë me sovranitetin. Na duhet të rimarrim kontrollin e politikës sonë të emigracionit. Synimi ynë është të vendosim objektiv sasiore ose kuota për emigracionin profesional. Sipas tij, qeveria do të ofronte një balans të re mes të drejtave dhe detyrimeve. Në një ndryshim rrënjësor të politikave, autoritetet përkatëse do të identifikojnë industrit ku mungojnë kandidatë të kualifikuar dhe do të lehtësojnë punësimin e të huajve që do të mbushin boshllëkun. Qasja është e ngjashme me atë të Kanadas dhe Australisë sipas autoriteteve. Sektorët e ndërtimit, hotelerisë dhe restoranteve ankohen prej kohësh për mungesë stafi, ndërkaq industritë e teknologjisë së informacionit dhe asaj inxhinierike thonë se nuk prodhojnë kandidatë të kualifikuar. Ende nuk është e qartë se sa punonjësve të huaj do t'u ofrojnë vizat, apo nëse shtetësia e aplikantëve do të merret parasysh. Ndërsa Shtetet e Bashkuara nisën zyrtarisht procesin e shkëputjes nga marrëveshja klimatike e Parisit, Kina dhe Franca shprehen të vendosura për ta shpëtuar atë. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe homologu i tij kinez Xi Jinping bashkojnë forcat për të shpëtuar marrëveshjen e Parisit për klimën, pak ditë pasi Shtetet e Bashkuara njoftuan nisjen e procesit të shkëputjes prej saj. Dy vendet e rikonfirmuan mbështetjen për ujdinë e vitit 2015, duke e konsideruar atë një proces të pakthyeshëm dhe busull për një aksion të fortë për klimën. Më vjen shumë keq për zgjedhjen që kanë bërë disa të tjerë, por dua t'i shoh ato si efekte anësore. Pasi kur Kina, Bashkimi Evropian dhe Rusia angazhohen me vendosmëri, vendimi një vendi nuk është i mjaftueshëm për të ndryshuar kursin e botës. Në fillim të javës, administrata Trump i dorëzoi OKB-s kërkesën për tërheqjen nga marrëveshja klimatike, e cila angazhon vendet të reduktojnë gazrat me efekt serë, duke ruajtur rritjen e temperaturave nën 2 gradë Celsius. Ky ishte hapi i parë zyrtar i Shteteve të Bashkuara në procesin një vjeçar për daljen nga Pakti Global, i sigluar në udhëheqjen e presidentit Barack Obama, por shkencëtarët dhe shumë qeveri në botë po bëjnë thirrje për aksion urgjent kundër ngrohjes globale. Gjatë vizitës 3 ditore në Kinë, presidenti Emmanuel Macron nënshkroi marrëveshje bilaterale me vlerë prej 15 miliard dollarësh. Këshilli i Ministrave pritet miratojë një paketë të re ligjore për t'i ardhur në ndihmë sportit, duke krijuar lehtësi fiskale si për sportistët ashtu edhe për sponsorët. Materialin në vazhdim na njeh me detajet financiare nga ulja e taksave për pagat e sportistëve e deri tek njohja 3 fishe investimit që bizneset bëjnë në sport.
Në mars të 2019-s, kryeministri Edi Rama i premtoi klubeve paketën e religjore e cila parashikonte lehtësi fiskale për sponsorizimet në sport. Ta studiojmë dhe të shikojmë hapësirën sa mund t'i krijohet hapësirë atyre që sponsorizojnë që të deduktojnë nga taksat e tyre. Premtimi fillestar ishte realizimi i ligjit brenda 100 ditëve me afatin që u shty madje rrezikoi edhe shtyrjen e kampionatit. Krijimin e një shtrati të përshtatshëm ligjor për zhvillimin e futbollit, një shtrat të cilin ne kako që e kemi kërkuar, në një lloj mënyrë kemi dakordsuar me qeverinë dhe presim miratimin e saj të shpejtë. Premtimi ka qenë që brenda shtatorit do mbyllet. Ky është një projekt shumë serioz, më thënë që duhet merret shumë seriozisht nga qeveria dhe më sa kemi informacion është marrë dhe brenda atë javë të parë tetorit nga informacionet tona do dalë ligji për sportin që është i vlefshëm për gjithë sportin shqiptar. Tashmë paqartësive po u vjen fundi me ligjin e sportit që pritet të miratohet këto të mërkur nga Këshilli i Ministrave. Paketa e re fiskale një lehtësira të rëndësishme për zhvillimin e sportit, nga përfitimet për sportistët. Taksimi 15% për pagën e tyre do të ulet në masën 5%, ndërsa ligji i ri parashikon që shpërblimet për arritje sportive do të përjashtohen nga taksat. Lehtësirat fiskale do të zbatohen edhe për bizneset që sponsorizojnë aktivitetet sportive, ku shifra investuar do të njihet 3 fish. Pra nëse deri më tani një biznes deklaron fitim 1 milion euro në vit dhe sponsorizon 100.000 euro në sport, ai taksohej për 900.000 euro fitim të mbetura duke i paguar shtetit 135.000 euro në taksa. Me ligjin e ri, sponsorizimi i 100.000 eurove do të njihet si 300.000 euro për efekt taksash dhe nga fitimi i 1 milion euro, biznesi do të tatohet për 700.000 euro, duke paguar 105.000 euro taksa. Diferenca me të kaluarën është vetëm 30.000 euro, por për herë të parë në 3 dekada, në Shqipëri do të nisin të njihen investimet në sport. Por si përkthehen në shifra lehtësit për sportin. Eksperti kontabël Ditari Damo shpjegon për Radio CNN se sa do të kursejnë sportistët dhe kompanitë që sponsorizojnë në këtë sektor. Lehtësitë e parashikuara për sportin në paketën fiskale 2020 do të ndihen si në xhepin e atletëve, ashtu edhe në bilancet e sponsorëve. Eksperti kontabël Ditari Damo shpjegon se sa do të kursejnë sportistët kur përfitojnë premio nga shteti. Nëse shteti një sportist i jep një shpërblim 100.000 lek, ajo 100.000 lekëshi do të shkoj drejt për drejt në xhep sportistit. Aktualisht, me ligjin që është në fuqi, shteti i jepte një shpërblim 100.000 lek, por për sportisti merrte 85.000 lek. Pjesën tjetër i mbahej në formën e tatimit mbi të ardhurat personale. Ndërsa aktualisht ai do ta marrë të gjithë. Pra dhe është një ndimes, të themi, shteti heq dorë nga 15% i shpërblimit që jep sportistit. Por gjithmonë bëhet fjalë për shpërblime që jepen nga buxheti i shtetit. Për sponsorët e ekipeve sportive, paketa parashikon rritjen e shumës që shteti njeh si shpenzim të zbritshëm nga fitimi, por si përkthehet kjo në favor të biznesit? Nëse ka fitimin 100 milion, shteti thot tani do të njihet si shpenzim i zbritshëm jo 3%, por 3 fishi, pra 9%. Që do të thotë në këtë 9%, 1.350.000 që është 15% i tatimit mbi fitimit, i zbritet, nuk e paguan sponsorizuesi. Kështu që sponsorizuesi në qoftë se do jap 3 milion lek sponsorizim, kosto e tij reale është minus 1.350.000. Kështu që ai është interesuar ta jap të, sepse jep 3 milion, por në fakt 1.650.000 ka të veta, të themi. Sipas ekspertit, më të fituarit nga këto ndryshime janë kompanitë që mbështesin aktualisht sportin, por lehtësitë e bëjnë sponsorizimin tërheqës edhe për kompanitë e tjera të mëdha, duke premtuar më shumë investime në këtë fushë. Mirë, ndikim tani Tanja Porjan për të mësuar se si do të jetë moti në vijim. Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio CNN, le të njihemi kushtet e motit për orën e vijim dhe ditën e nesërme, që sonte gjatë natës dhe deri nesër mesditë. Pritet që rreshtet të bëhen mesatare dhe intensive thuajse në të gjithë territorin shqiptar dhe kryesisht në veri dhe më pas gradualisht në zonat qendrore dhe në jug të territorit. Për sa i përket situatës problematike, pritet që sasia e rreshtive sipas zonave në territorin shqiptar të bien mbi 100 mm në zonat veriore, ndërkohë kemi nga 60 në 90 në pjesën tjetër të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, do të ketë një rënje të lehtë të temperaturave gjatë orëve të mesditës, ku pritet që maksimumi të zbresë në 19 apo 20 gradë Celsius. Ndërsa kontinenti evropian, edhe nesër do të mbetet në kushtet e vranësirave të shpeshta në pjesën më të madhe të Europës, por do të vijojnë stuhit me rreshje intensive, kjo në zonat
jug perëndimore të kontinentit, po ashtu mbetet mes dheu i gjithin me vranësira dhe me stuhi të fuqishme ere, por më problematike situata gjatë ditës së nesme paraqitet kryesisht në gatishtullin e Ballkanit dhe kryesisht në brigjet perëndimore të Ballkanit, duke përfshirë dhe territorin shqiptar, ku pritet të jetë dhe intensiteti më i lartë i rreshjeve në Ballkan. Për sa i përket temperaturave, do të vijojë rënja e mëtejshme e temperaturave në zonat perëndimore, ndërkohë një rënje të lehtë do të ketë pjesa tjetër e kontinentit. Ky është parashikimi i motit për orët në vijim dhe për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative, si gjithë një përpara se të ndajemi, ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë natën e mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.